Cindy është. Pak lëmsh. Ja. Po, shumë lëmsh, jo pak. Po, ajtë të shetësona, po shumë bashkë, po të gjitha më në tjera. Besoj, pëlqimi, aty, takimi besoj që të duk shumë një, po edhe mund për që është zëvëndi shumë, se s'ma rase për të thonë, po po e them të shi. Që më duk, takim shumë një, e një hap më shumë se tjera. Një edhe më lirëshëm, me të folë, me të më shumë, me të Isha, një isha lirëshëm për ditë të mëzita, do më thënë, e gjeja të dhe mi mirë kuptoj, nuk është se nuk mi mirë kuptoj, dhe ma këthe një leze me ti dhe pak të sabunare. Po, po, no, e vlerësoj shumë, më lemi deri tjetër. Po, për gjërat e tjera pastaj, me i shkruar, avash avash, dhe ma një shqa që në gjonë, se këtu e imi në fund. Pra të punë jemi. Pra të punë jemi, që ishe... Dhe soj, të regullë jemi bashkë. Ne, në regullë. Shovën qa, do shovën, do shkëm atje. Do pi. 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 Do pi